Trump thëneshtjen e di se si qëndron e vërteta e Kim Jong-ut. Teksa fati Kim Jong-ut mbetet një enigmë, presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Donald Trump deklaroi se ai është gjallë. Megjithatë, Trump refuzoi të jepte detajet e tjera duke mbështjellë situatën edhe me më shumë mister. Nuk mund të flas dot për këtë, thjesht i uroj më të mirën. Kam pasur një marrëdhënie shumë të mirë me të. E di se si është e vërteta dhe me shumë mundësi, edhe ju do të merrni lajme në të ardhmen e afërt, deklaroi presidenti amerikan gjatë një konference në shtëpinë e bardhë. Nëse nuk do të isha unë president, do të ishim në luftë me sot. Ju a them me siguri këtë, shtoi më pas ai duke mbrojtur politikën e ndjekur ndaj Koreas. Nga ana e saj, Korea e Veriut mohon kategorikisht lajmet se lideri i vendit ka ndruar jetë apo ndodhet në gjendje të rëndë shëndetësore pas një komplikacioni kardiovaskular.